edhe kur përmend vendosjen kundër partnerëve ndërkombëtar, kam përshtypjen që nuk i referohesh vetëm kësaj ngjarje. Kemi edhe targat, kemi edhe shumë ngjarje të tjera që Albin Kurti ka qenë kundër asaj çfarë kanë thënë ndërkombëtarët. E vërtet, e vërtet. Mirë po, në disa momente ka ditur edhe që të ndryshoj do thot pas presioneve të mëdha, tasën për targa që i përmendët, pati presione shumë të mëdha dhe në fund refuzi, pra ishte gati-gati në prag të luftës Kosova, sepse kryeministri Kurti tha se do ta dërgoj policinë, forcat speciale atje që ta implementoj ato gjobat e famshme, por kishte telefonata shumë të ashpra nga departamenti i shtetit dhe në fund e pranoi pra atë ndryshim. Por si duket me asociacion, kjo nuk në ndodhë dhe është shumë zhgënjyse, pasi unë mendoj se me këtë qasje do të dëshmohet pra që do të ketë vetëm humbje kohë, do të ketë blokada, do të ketë një lloj ftohje të raporteve mes Kosovës edhe Serbisë dhe mes Kosovës dhe Aladve, pra Aladve tanë në raport me dialogën me Serbinë, sepse po thonë shpesh edhe për krahasjet e Kurti po thonë pse nuk po bëni presion ndaj Serbisë. Ne nuk kemi çka të bëjmë presion Serbisë, sepse Serbia nuk po i bën presion Kosovës, është Amerika dhe BE-ja që po i bën presion Kosovës. Pastaj dialogun duhet ta ketë Kosova me këto dy entitete që janë superfuqi. Por një lajm që ishte nga Euronews sot, pra ishte që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndikuar në Këshillin e Evropës që të mos pranohet aplikimi i Kosovës për antarësim. Pra kjo mund të jetë një lloj sanksioni, një lloj ndaj qeverisë së Kosovës, sepse tash është periudha më e përshtatshme e Kosovës për t'u pranuar në Këshillin e Evropës, pasi Rusia nuk është më atë dhe i gjithë ndikimi i saj jashtëzakonshëm që ka qenë deri më tani nuk është as prezent siç ka qenë dhe për këtë arsye kushtet janë më të mira, por duket se pra ka indikacione që mund të jetë ajo shkopi me karrotën, është një lloj shkopi kjo që po i pengon, po e dëmton pra Kosovën në nivelin ndërkombëtar. Por të mos harrojmë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja me siguri se do të kenë edhe sanksione të mëdha ndaj Kosovës, sepse nuk është e vërtetë që po tentohet dëmtimi i Kosovës. Pra me anë të asociacionit, pasi po e përsëris, nuk mund të dëmtohet Kosova nëse asociacioni krijohet mbi kushtetutën e Kosovës. Pra edhe sot në takimin në ambasadën amerikane, 1 milion euro përsërit fakti që askujt nuk i intereson, pra askujt përveç Serbisë, natyrisht, por ajo nuk përfshihet në këto llogari, askujt, as Kosovës, as Aladve tanë, nuk i konvenon që të krijohet një Republikë Serbe e dytë, sepse nuk ka as para kushte. Të mos harrojmë, është aspekti demografik që është shumë i rëndësishëm. Në Bosnje, 50% janë bosniak, musliman, 30% janë serb, ndërsa vetëm 15% janë kroat. Pra, dallimi është 50 me 30, nuk është si në Kosovë që është 95 me 3%. Pra, nuk mundet as demografikisht të themelohet një republik serbe në Kosovë. Gjithashtu, as alate tanë, pra nuk do të dëmtonin projektin e Kosovës, sepse shteti i Kosovës është projekti përbashkët i popullit Kosovës dhe i alatëve tanë. Bombardimet e NATO-s, pastaj gjitha i lobim që është bërë për të njohur shtetin e Kosovës në vitin 2008, 2009, 2010, dhe ideja është që pra kjo është një historie suksesit për Perëndimin, ku ka logjik që thuhet që Perëndimi po dëshiron ta shkatërroj projektin e vet për cilin është aq krenar dhe tani ta krijoj një komplikim aq të madh që ti pengoj edhe agjendat e veta në këtë rajon, sepse nëse krijohet në Bosnjë nuk mund të realizohen agjendat për shkak të Dodikut, për shkak të Republikës Serbe. Njëta si është e mundshme që vetë ta krijojnë një problem kaq të madh, pra nuk ka asnjë logjik. Por duket se populizmi nuk është aq i përputhshëm me logjikën e shëndosh, edhe pse e ka një logjik të vetën. Artan, duhet ndalim me që përmendin populizmin dhe gjithë sjelljen e aktivistëve vendosjes. Sot ka pasur një protest në Prishtinë lidhur kundra asociacionit. Tani e shoh që buzëqesh, por fal, çfarë ishte kjo protest? Jo, kjo ishte një protest kështu simpatike, ishte një 10-20 vjet vet. Po është një eksponent televizive vendosi, zoti Rama Baja, i cili është kështu shumë simpatik edhe për stilin e të folunit edhe për gjithë qasjen e ti, dhe a ju bërë i ftesë
pra të gjithë atyre që janë kundër asociacionit që të dalin, por ishte edhe as moti nuk ishte nënën e tyre, por ishin disa njerëz në mosh, pra ishte simpatike një pankart ku me katër rreshta ishte një 20 gabime drejtshkrimore dhe ai personi as vetë nuk e dinte se për çka realisht kushte kishte krijuar atë, por përfaqësuesit e vendosjes i kanë këto protestat, i kanë kështu për çefi, edhe sepse janë rebel antisistem, kështu të në këtë moment janë vet sistemi, ky është problemi. Është vërtet, por tani janë edhe brenda kundër sistemit, ndoshta është pak paradoksale, por me gjithë ato protestat janë pjesë ADN-s së tyre. Ardan, do ndalim pak tek me që përmendëm partitë politike për vendosjen. Nuk e si ka qenë qasja e PDK-s, LDK-s, AK-s, AKR-s, gjithë partive tjera lidhur me këtë trujes, me asociacionin, më pas ndalim edhe tek planin franko-gjerman për asociacionin. Cila ka qenë deklarime publike? Besoj PDK-ja padyshim se është firmosur prej drejtuesit të saj. Por LDK-ja dhe partitë e tjera, çfarë qasje kanë pasur? Po në fakt PDK-ja dhe LDK-ja e kanë problem sepse ato një pjesë e madhe e fajit e barës, pjesa kryesore në fakt, u takon atyre sepse e kanë nënshkruar asociacionin pa, pra ato drafte 2013 dhe 2015, pa kërkuar asgjë për Kosovën. Pra e kanë, vetëm e kanë nënshkruar asociacionin dhe janë kthyer në Prishtinë. Dhe pra sigur ishte një gjë shumë e thjeshtë, sepse sikur të kishin kërkuar në atë kohë ta zëm liberalizim të vizave apo ndonjë gjë tjetër, asociacioni tash do të ishte harruar, por pra është pjesa kryesore e fajit u takon atyre që nuk kanë ditur që të përfitojnë nga ky asociacion, dhe tani problemi është bërë shumë i madh, veçanërisht pas ardhjes në pushtet të kryeministit Kurti, pra me atë shumicë prej 50.2%, dhe tani konteksti kanë ndryshuar krejtësisht. Sot ishin përfaqësuesit e PDK-s dhe LDK-s dhe partive tjera, pra ishte, por ato patën kështu deklarata për shtyp, ku thanë se ta zëmë PDK-ja kishte një deklaratë cinike, ku tha se e përkrajmë qeverinë që ta arri një marrëveshje finale me njohjen në qendër. Pra, kjo njohja në qendër, kjo është fjali e Lëvizjes së Vendosjes, kjo është e kryeministit Kurti, por ata janë vetëdijshëm se kjo nuk mund të ndodhë, pra nuk mund të ketë njohje klasike, tipike, thjesht nga ana e shtetit Serbisë për shtetin e Kosovës, për shkak të gjitha rrethonave që i dim. Por në fakt janë të heshtur, LDK-ja është e heshtur, nuk po flasin shumë, sepse e din që faji është i tyre, pra një pjesa kryesore e fajit është e tyre, që nuk kanë pas një qasje më realiste ndaj asociacionit dhe nuk kanë kërkuar benefite nga evropianët dhe amerikanët për nënshkrimet e bëra në vitet 2013 dhe 2015. Kështu që janë në një pozitë kështu defetiste dhe vetëm janë, mirë po ata po i gëzojnë këtij konflikti të kryeministit Kurti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse e dinë që qytetarët kosovarë konsiderohen si më pro-amerikanët në botë në gjitha sondazhet, dhe duket se pra ekziston shpresa tek opozita se kjo do ta penalizoj kryeministin Kurti nëse eventualisht shkojmë në ndonjë proces të ri zgjedhor.